Zotin Gjekmarka, ju jeni një zë kritik, por dhe racional në politikën shqiptare dhe tek Partia Demokratike. A mendoni se radikalizimi do t'i shërbej opozitës këtë herë? Unë nuk e gjykoj si radikalizim, në fakt e shoh si një përpjekje për dinjitet, përpjekje për të rikthyer disa sinore që kanë humbur gjatë këtyre dy viteve. Besoj shumë që majoranca më shumë se sa të forcojnë institucionet është investuar në defunksionalizimin e opozitës dhe në një angazhim propagandistik për ta zhvlerësuar atë, për ta bërë sa më, le të themi, paqëndrueshme situatën e saj në parlamentin e Shqipërisë. Dhe kjo është një përpjekje, është një protest për të arritur rikthimin e të drejtave kushtetuese ose të drejtave të rregullores në parlamentin e Shqipërisë. Ne nuk po bëjmë betejë as për karrike, nuk është një betejë në këtë moment as për të rrëzuar qeverinë, është një betejë për të rifituar statuset që na takojnë. Kemi detyrimin, le të themi, pse jo historik, që të luftojmë për rikthimin e kushtetueshmërisë në vend, sepse ne po toleruam këtë, nesër do ndodhin gjëra më të rënda. Dhe ne do të bëjmë betejën. Pastaj fatin e kësaj betejë do ta përcaktojnë shumë rrethana, por ne nuk do na falin nëse ne nuk do të përpiqeshim që ta kthenim këtë legitimitet. Çfarë po kërkojmë ne? Po kërkojmë komisione hetimore që na jep kushtetuta, po kërkojmë përfaqësimin në komisionin e reformës zgjedhore, dhe një gjë as të thjesht mos ndërhyrjen e çështjeve të brendshme të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, sepse ne nuk na shkon mendja të hymë në punët e brendshme të Partisë Socialiste se janë çështjet e tyre. Sepse edhe s'keni forcë. Po ku ju çon kjo rruga e bllokimit, e përplasjeve, konfrontimit? Kjo është një rrugë që duhet... Pra është mjeti duhur? Është rruga e fundit që ka mbetur. Sepse me lutje, me fjalime etike, me sa shof, nuk kemi patur sukses. Unë se di sa sukses do kemi, por ne duhet provojmë çdo rrugë demokratike të mosbindjes për të rikthyer në kuvendin e Shqipërisë ato që janë të drejta themelore, kushtetuese dhe bazike. Dhe çfarë marrim përgjigje? Marrim praninë e gardës kudo në institucionet e parlamentit Shqipërisë, ballafaqimin me gardën, ne jemi aty për të ballafaquar majorancën, ne nuk kërcënojmë njëri, por në këtë rast si drejtohem dhe opinionit ndërkombëtar në Tiranë që nëse duhet na vënë në provë, duhet të ndikojnë që të kthehet ligjishmëria dhe nuk kërkojmë favore për opozitën. Asgjë të veçantë, komisionet hetimore, reformën zgjedhore. Pastaj ta shohin a kthehemi apo jo ne në shinat e debatit normal të normalitetit. Ne jemi të interesuar për normalitet. Me sa duket, qeveria është ajo që nuk do normalitet dhe do t'i mvesh opozitës një fytyrë që nuk është e saj. Në situatat të ngjashme në të kaluarën, faktori ndërkombëtar ka ndërhyrë dhe i ka zgjidhur ato me disa mënyra. Si e shpjegoni që këtë herë çdo kush po hesht? Edhe Bashkimi Evropian, dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe OSBE-ja që e monitoron parlamentin. Unë kam qeft, jemi hapur dhe të kënë gjërat si që mendoj. Kjo është një ftohje e tyre me krizat që kanë ndodhur në Partinë Demokratike gjatë tyre dy viteve, por të paktën unë besoj që gjithë kolegët nuk janë në betejë për çështje të tjera që mund të hamendsohen, janë në betejë vetëm për të rifituar dinjitetin në parlamentin e Shqipërisë si të mandatuar nga popullit opozitar për të përfaqësuar atë. Ju po thoni që janë ftohur këto dy vitet e fundit me ju? Debati i brendshëm Partisë Demokratike, dialektikat që kanë ndodhur, konfrontimet, qëndrimet e ndryshme ndaj ndërkombëtarëve e kanë çuar një shputje, le të themi, të opozitës me faktorin ndërkombëtar. Mbase opozita duhet punojë më shumë në këtë drejtim për ta rikthyer dhe ta stabilizuar dialogun me partnerët ndërkombëtar në Tiranë, sidomos me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. A ka të bëjë prania e kryeministit, ish kryeministit Berisha në këtë pjesë të opozitës që po e ngre zërin ndërkohë në parlament si shpjegim për heshtjen e partnerëve të huaj? Ato ka një qëndrim të caktuar ndaj zotit Berisha, tashmë kjo është e njohur. Janë konsumuar shumë ngjarje dhe shumë histori për këto qëndrime gjatë këtyre dy viteve. Në fakt, mund të thuhet që edhe pas dy viteve, pas disa betejave publike, politike dhe ballafaqime elektorale, zoti Berisha rezulton faktori kryesor opozitar në vend.
Por, ne nuk jemi në këto beteja për Zotin Berisha. Zotin Berisha ka një problem në këtë rast me drejtësin, me spakun. Personalisht, dhe shumë kolegë të mi të Partisë Demokratike e kanë mbështetur reformën e drejtësi, e kanë mbështetur spakun në përpjekjen që ai po bën për të goditur korrupsionin në Shqipëri një nga plagët kryesore të vendit 33 vite, dhe e inkurajojmë atë, por sigurisht ajo që na ka bërë përshtypje ka qenë shkelja procedurës, sepse si Zoti Berisha, si Zoti Rama, si ju Zojnë, si unë, si gazetarët të me ju, dhe qytetarët me panjohur i Shqipëris, ka të drejten e ti të garantohet nga kushtetuta e këti vendit. Procedura që është përdorë për të kufizuar lirit Zotit Berisha, len për të dëshruar dhe hap një debat dhe një interpretim të mau.